Salsa në rapi i cili ka qenë për shumë vite një figurë kryesore në moderimin e Portugalisë, duket se mund të mos jetë pjesë e këtij sezoni. Në spotin e fundit të publikuar për spektaklin, mungesa e tij ka ngritur dyshime tek publiku, duke nxitur spekulime mbi largimin e tij nga formati. Këtë vit bashkë me Nevin Ashtyllën, Keratito është bashkuar si bashkëmoderatore, por pyetja që mbetet është nëse Salsa do të zëvendësohet sot nga dikush tjetër apo nëse Nevina dhe Kiara do të vazhdojnë të drejtojnë programin bashkë. Pavarësisht spekulimeve, mbetet për të parë zyrtarisht në fillimin e sezonit të ri nëse Salsa në rapi do të jetë ende pjesë trupës së Portugali. Nga ana tjetër, Kiara e ftuar në një emision ka folur për jetën e saj private. Moderatorja tregoi rreth përjetimeve të mëmësisë, si dhe ndryshimet nga ardha në jetën e lunës, që i ka sjellë jetës së tyre në çift. Ka marrë statusin më të bukur në botë. Me lunën e kanë patur kimin që kur e kanë patur në bark, nuk më ka ndodhur që mos ta kem atë lidhje me bebushën. Thjesht nuk kam qenë nga ato mamat me fiksime. Kam qenë shumë e lirshme dhe shumë mirë kam bërë sepse goca është për bukuri. E kam hequr vetes një stres të kollë që duhet ta heq çdo mamam. Këtë gjëra që mos ta marrim me sysh, nuk e besoj fare. Tani që të sjellësh në jetë një fëmijë nuk është fushë me lule.